Gjykata e shkallës së parë Vlorë ka lënë në burg shtetasin Rei Meta i akuzuar për vrasjen e inxhinierit Armando Meshau. Prokuroria ka ngritur ndaj tij akuzën e vrasjes nga pakujdesia. Seanca gjyqësore u mbajt me dyert të mbyllura. Masa e sigurisë u vlerësua nga gjyqtarja Emiliana Dhima, ndërsa prokurori i çështjes ishte Arjan Xhaferi. Ngjarja e rënë ndodhi më datë 7 gusht në një qendër interneti në Vlorë. Konflikti kishte nisur më herët për një sipërfaqe toke për të cilën Meta shpreh se kishte ndërhyrë kundrejt një shume parash, ndërkohë që Meshau pretendonte se nuk i detyroi asgjë pasi marrveshjen e kishte arritur vetëm me pronarët e tokës. Ishte kjo çështje pasgjidhur që ndezi konfliktin mes Rei Metës dhe Armando Meshaut. Meta ndërmjetësonte shpesh duke bërë rolin e sekserit për çështje pronash në qytetin e Vlorës.